Ishin të shumë dhe ta që menduan se pushtimi rus i Ukrajinës do t'ishtë qështë ditësh. Por ja ku jemi këtu sot, një vjetë rezistencë heroike e popullit Ukrajinës, nën leadershipin guximtar dhe vullnet ekur të President Zelenski, me mbështetjen e botës demokratike, dhe tani më është e qartë për gjithë se Rusia nuk mund ta fitojë luftën. Ndërkohë që kur them ja ku jemi këtu, dëshiroj të shtoj se unë kam nderin ta bëj këtë mesazh këtu nga Hiroshima pas një momenti gjatë dhe jashtëzakonisht veçantë nderimi në memorialin e të humburve, e të zhdukurve nga goditja e bombës atomike dhe pastaj në muzeun e tmerreve të bombës atomike. Dhe shtoj që të luash sot me fjalën bomba atomike si kur flet për kukulla është vërtet një turp i civilizimit ton dhe kjo e bën edhe më rëndësishme mbështetjen për Ukrainën, aleancën e të gjitha vendeve demokratike dhe mbi të gjitha vendosmërinë e secilit që ka respekt për dinjitetin njerëzor, për lirin, për vlerat e demokracisë, në mënyrë që e shkuara, të mbetet e shkuara dhe çdo përpjekje për ta kryer të shkuarën të dështojë me turpin.